Pas sa grun se dhe dy alat të tjeri janë drejt finalizimi të marveshjes me Lull Zimbashën për të shkuar në një listë të përbashkët me partin demokratike në zjedhjet e 25 prillet. Për report të vë, kreuj partiz demokristiane në ndoka dhe kreuj lëzhëkës dhe Shamir Shej, thonë se janë shumë pranë finalizimit të paktit. Gjatë të rëdytet ka patur negociata të vazhdoshme me partijën dhe monetike në nivele politike dhe teknike, ah. e, pa të shkutim që është diskutuar e, të kë mundësi që partijët tona kanë që të japin për opozitën dhe bashkuar. Që është e marveshe më brënda blokët opozitarë shumica janë bëllur. E të zbulujnë edhe qërë ku do të kandidojnë, Kreju demokristian vethot se nuk pretendon të renditet në zonën fituese të listave të bashës, kurse shë insiston se në kampin opozitar ka një marveshje parimore që në momentin e daljes nga parlamenti, se se cili prej aleatve do tjetë sërish në kuvend. Do tjemë sërish në qarkon e shkotës, akoma nuk kemi marveshje në parlamenti, Unë do jemë tira. Kemi vodhë në barrethe tjera, por sistemi kanë dryshu. Disa nga këto kolegë të shi nuk janë ma si për para, do jenë nga lista poshtë. Për partit e tjera opozitare, i është frontit opozitës së bashkuar, shë i endoka ndajnë mendimet të ndryshme. Doka kërkon dëshkimin e tyre nga qytetarët në përmjet disfatës së thellë në zjedhje, dërsa kreju lëshëkës i fton për të bashkuar votat. Edhe të palit, edhe patozit, edhe topit, vind të bashkohen grupit madhë opozitarë. Edhe rria koma me shpresën e... Qojnë i si donë, dhe me thënë, bu dhe që deri dit në fundit dhe bëjë këtë loj luftë për, për të bashkuar. E zonjët a palin, në ndjenë që i në hidhur e, të cilën e ndjevon për para disa viteve prej saj, pra historia për sritet. Një ditë më para, Gron Duka zyrtarizoj futje në listat e partiz demokratike për zgjidhjet e 25 prillet. A do të i treti në durës, dërsa mu i vështjeri për të bindur nga krye demokrati basha, duket Fatmir Mediu, i cili i kërkon bashës vlerësim të drejt, të peshës elektorale të partisë republikane në të kundur të kërcenon se do të gëroj vetëm.